do ma thoni dhe shti se kushja qenj mën kja është me e ba njët e mu ma ngri u gjakë më ta është qako në dhe është shok më bitë të telefoni kushja qenj mën me e ba njët perl se gjoja ka Luizi lojnë në ranë pa kësaj kushja qenj mën o kjar kush për tyne se të tjetë janë i për tyne Shikon, si fillim duha t'i kërkoj falje gjithë njerësve që janë shqetësuar, kërkoj ndjesë se e di që na doni shumë dhe ju duam shumë, por me qënë se thatë që Kjara nuk di të bëj prenqe, ja që ja bëra dhe... Po kësi ishte prankër, ke ishte për kardiologi, prankët, ku a Kjara të kjede, ja ku a Kjara, usë të s'ma ndërzohë. Jo po se Kjara së strategi, jo po se Kjara këshu, se Kjara ashtu, ja shikoni Kjarën ju qa... Jo, që strategi, se alo se kam morë vetë, jam të pidoha në balkon, o ku do... Alo, si futë e këshu, më thëj, po, se jo që i fotë, që si vuni, që, jemi smunë, thët një, që ama smunë, smunë, ti jemi smunë, jam tranu këtë, smunë, thët, që a thua, nejse, ishte shumë e bore hangar i copet, por prep nuk e pranoj se e ka ba mendimin e vlajt malë, se ashtë dikush të du me thonë, që e ka dhe ja ka qunë mend, kja se thët, të dine, ideja jeme, pa, nuk ashtë gjarë, si pa gjarë e ta. Edhe videon do ta keni së shpejti të reagimit. Lene të shi, harroje, nuk ka shans.